Qytetarët të ndëruar këtu jemi në qytetin e Kaçanikut, kemi arë për të ndihmuar familjes Sopa, Naim Sopes, nga një motë të rejonja Afeti e Hajdari, kemi arë për të ndihmuar familje Sopa, shoqata jonë humanitare iniciativa, është gjithë Kosovës, është gjithë juve, ju kësha lutë për hirtë Allah, për hirtë Zotit, që të bashkëpunojmë së bashku, që të ndihmojmë së bashku, familje skamnore, jetima, invalidë dhe gjurëzës. Vëzër të ndëruar, në tash do shkojmi të shikoni edhe vetë se si jeton familia Sopa në gjendje shumë mjerushme. Thank you.
Do të orë të ndëruar, këtu jemi në qytetin e Kaçanikut, të familja Sopa, të Naim Sopa, katër antar. Kemi orë me vizitu dhe me ndimuar me pak përshimore. Nga një motë rejonja Fetije Hajdari. Në mojtë, s'ka mluar me jetima, Zotë i rujtë. Peshen edhe vetë këtë familje, gjendje shumë mjerushme. Vetëm të kam të këshia, shumë të këshia kam kushtë për me jetu me katër fëmijë. Pa mjetë klasin vetë, na tash do të bisedojmi me vlonë tu na imi. Peshëndetje, vla. Peshëndetje. Na të regan halët dhe dertet e juja. Halët e minja janë që vas pari së kena për me hongër me pi, e dyta për shpi, nuk kam kurse për shpi, për e tu kja është e vlavit. Vlavit do vëna qitë për shpi, s'kam ka shkoj. Jam vetë i kodër me të pi. Sve... Dja, vje... Kina më operu? Në shkafe? Një në kokë, rëka i përgarë. Spo bujë. Spo bujë, ja s'me përnu. Sjë dhe kushtë, në shtë jam. Vetë i s'kut jam. Më brekt, i kam gusht, më brekt, zonë. Pa qëtë, këtë me kajqër. Gjithë mund, 45 viti qëtë e të shpi, të vë dhe në vlami. Ta shë në rrë, i kësha lukë, të rrë, dhe në të rrë, kanë në cilë që një mujë për atër të pinë. Po në banejës në ikon, ti i kipi këtu mi se s'ka. A keni troje tjetër kom posë të? Troje s'ka të ketër, që ta, pa tjetër në nuk kësha bëha për kendet që dhe tave, pa mërë për asin që që një mërë një faka shumë, këtë që të fëmin të hajnë me pi, edhe një vlanim, në ma gjendë një kësë e lakë të një atë të të tëmë. O edhe, një kësha rrët gjendë që dhe tave, që në animojnë, dhe ratur, i losë me shpirët e me zemë në imësua. Për shëndet i modër, në të regon halë dhe dertët e juja. Se shpeshin e avet, kina nevoj për gjona shimore, për një shpi, për vesh mbathje, djallë kina me operu, i kina dha një këtia trauma, 1500 ligramin të që i kina gjithë së një gjosh një kërkost në i lampë, se i vodhë të zgudzën jam i alon, po dheshke i morë pashara, si mos i bim të atë një këtia kina me operu. Po që të shtaj, unë e kam ku jetë. Po, po i vërse... Unë jam me shqeqe... A me në do një ndimë sociale? 8 muj se kina morë. Që ne i ka buki 5 vjetë, mëndë që ne i ka në shlu, ne i ka në rjeshtë. Pa shemeni, e? Shtaj, po. A të s'po dalin për shko, për... Sa i meni ndimë sociale? 100 euro. 100 euro. Lëzër të ndëruara? 100 euro së fjetur. Disa njës po kritikojmë se pi publikojmë i këto pamje. Hajde vlas ditë ndëruar të ndimojmë, pra unë s'pi publikojmë ndimoni. Po ju nuk e këni po gjendjen e ti, as nuk dini. Unë e pjau të regoj gjendjen e Naim Sopës, orë në gjendjet mjerushme, disa njës, disa individ, flasin, kritikojnë, se pi publikon, o loj ndëruar. Me qitë, Facebook se pa të gush. Normal, kështu që aji cili nuk dimon, aji vesh flet, kritikon. Le vloj doshë mos kritiko, le një fjallë të vlasni të ndëruar, dita e djeshme ka kalu, ka përfundu dita e djeshme. Por, të shfrytëzojmë ditën e sotit, të ndihmojmë jetimav, invalidëve të luftës, familjes skamnore, të lajmë kritikat o vllaznit të ndëruar, askush nuk guxon me rre gjyks për ditën e nesër, nuk guxon me bë plane sepse nuk di më imi gjallë ajo. Kështu që të shfrytëzojmë ditën e sotshme, fillojmë një aksion kësaj familjes, kjo familje të merri, të merrav, të merr ku bëjdojka, kështu që vloj ti pas ka dhëmja lëshu shtepin, me lëshu shtepin, kështu që, lejlallan, atash do të bisedojmi edhe me mirqenje sociale Kaçanikut, edhe me kryetarin e Kaçanikut, nëse kryetari Kaçanikut din ma shumë diçka për rrët kësaj familjes, ne dojna me pyte dhe në kojshi ofër, kështu që pesheni dhe vetë pamjet, lasin vetë, lëzër të ndërmuarë.